Universiteti është autonom. Dhe autonomia nuk është thjesht liri. Nuk është liri për të bërë tendera. Apo e drejt për të zënë dhe për të bllokuar universitetin për tendera. Po është përgjegjësi. Vlerësimi i titullit akademik, vettingu i titullit, si doni quhet. Çfarë bëhet me këtë? Zero. Asgjë. Pse? Se këtë duhet bëj universiteti. Ajo hap një proces. Njësoj si ai i gjykatës dhe i prokurorëve. Por brenda universitetit dhe ka shumë nga ata që janë brenda, që juve ju shfaqen si profesor, si doktor, në fakt janë thjesht sharlatan. Se sharlatan quhet dikush që shfaqet për atë që s'është. Dhe titujt i kanë komplet pas një lloj vlere dhe pas një lloj baze. Dhe jo sepse duhet thënë për politik, po sepse unë besoj që shumica e pedagogëve të universitetit janë në vend të duhur dhe janë aty me merit. E besoj këtë gjë. Ama i pjesë atje, çfarë profesor janë? Doktor shkencash? U bën doktor të shkencave sikur janë shalqi. Në çdo cep rrugë gjen shalqi. Si që ka doktor shkencash, gjithë doktorët, gjithë profesorët, gjithë... E dyta, juve e keni haruar, unë se kam haruar, që keni kërkuar vlerësimin e performancës çdo pedagogu nga studentët. E bën gjithë bota. Studentët duhet kenë drejtë që të vlerësojnë performancën e çdo pedagogu, një në vit. Apo jo. Dhe mekanizma dijen se si bëhet, nuk është hakmarrja e studentëve për pedagogët, është metodologji e konsoliduar dhe gjithë studentët japin opinione dhe janë opinione të cilat i shërbejnë departamentit, i shërbejnë dekanatit, i shërbejnë rektoratit për të kuptuar se çfarë mendojnë studentët për mësimdhënien e çdo kujt dhe i shërbejnë çdo pedagogu për të kuptuar çfarë mendojnë për mua. Kur këtë e thonë në mënyrë të shetë, jo kur i thua qohu edhe thua që amendo për mua. Asë për këtë së përbëhet asë gjë. Pse? Se din shumë mirë. Që po u bë kjo, një pjesë e tyre nuk e kalojnë kur klasën në votimin e studentë. E treta, ajo tregtia e librave. Më mblej mua librin tima, që ashtë quhet, broshurën time, që të marrësh notën. Asi gjësë për bërë. Dhe mirë kjo, po edhe biblioteka digitale pengë se pëskemi sistem teknologjik. Edhe pse se fillojnë fajsojnë njëri tjetër. Ndërko që ne nuk do të presim shumë gjatë. Se unë e di shumë mirë që kur i vinë në një vegim revolucionar në njërit edhe ose disave dhe dali prapë dhe vike ministria dhe thë pëse nuk janë bërë këto. Ne nuk do presim shumë gjatë. Dhe ne do ndërhym edhe në liqë po që nevoja për t'i bërë këto gjëra se nuk mund t'i lëmë peng. Po unë shpresoj që si që ka filluar, kanë filluar disa shenja pozitive tek tu, të vazhdoj kjo punë dhe këto gjëra të adresohen. Thank you.